Sit you and do my bidding. Maricón. Maricón. Saherdot përkujtohet dita e flamurit, do të kujtohet edhe e mryit më i vit. Kush e përgatiti flamurin e pavarësisë? Kush e qëndisi? Edhe kush e dha Ismail Kemalit? Flamuri që u ngrit në Vlorë në ditën e 28 nëntorit 1912 ka ngjallur interesin e madh të studiuesve të historisë. Autor të ndryshëm afrojnë mendimet e tyre, po kaq të ndryshme. Po cila është e vërteta? Pikërisht për këtë do flasim. Pas një mbledhjeje trufeshme në Bukuresht të Rumanisë, patriotët shqiptarë u nisën drejt Mamdheut. Prindte Ismail Bey Kemali, karati qëndronin Luiç Gurakuqi, Pandeli Çale, Abdi Toptani, Dimitër Zografi, Spiridon Ilo, Imzot Nikol Kaçori e të tjerë. Të gjithë ishin të emocionuar, sepse gjendeshin para një akti madhor, Shqipëria do të shpallej e pavarur. Me siguri keni dëgjuar për Marigo Posio, atë kemi njohur si qëndistare të flamurit kombëtar. Sipas adetarit Spiridon Ilo, i cili kishte hapur një punishte shtyp shkrimesh në Bukuresht dhe mbante kontakte me figurat e shquarat kolonisë të shqiptarve, ai pas ka marrë flamurin shqiptar që zbukuronte sallën e tij në ambientet e punës dhe e solli atë në Vlorë. Me datën 27 nëntor 1912, ai qëndroi në shtëpinë e tezës tij, Marigo Posio. Marigo Posio i qepi këti flamuri një radhë thekësh dhe bëri disa ndryshime të Shqiponja. Ky flamur u ngrit në Vlorë në 28 nëntor 1912. Spiridon Ilo mori pjesë në mbledhjen për shpalljen e pavarësisë dhe firmosi gjithashtu aktin e pavarësisë me siglën Spiro të Ilo. Po mirë, cila ishte Marigo Posio dhe që përfaqëson të kjo grua? Ajo ka lindur në Hoqish të Korçës në vitin 1878. I ishta e bija e Papa Kosta Poçit dhe Lenka Balaurit me origjinë nga Voskopoja. Marigo ishte veprimtare e lëvizjes kombëtare për çlirimin e Shqipërisë. Vdiq thuaj se e braktisur në vitin 1932. Ky është shpërblimi që marrin atë vetarët në vendin tonë. Edhe Marigoja kishte kontributet shumëta. Ajo ishte antare e klubit atdetar Labria. Në vitin 1921 drejtoi gazetën Shpresa Kombëtare. U martua me Jovan Pozion nga Hoqishti i Devollit dhe pas disa vitesh u vendos me banim qytetin e Vlorës. Asgjë nuk dim për fatin e tri vajzave të saj. Marigoja u smur nga tuberkulozi dhe vdikja lën harres nga regjimi i zogut. Trupi saj u varres në varrezat e manastirit Zvërdecit. E ndërko, le të referohemi një tjetër autori, i cili është edhe bashkosi Ismail Kemalit. Jo vetëm kaq, ai është njeriu shumë i afërt i ideatorit pavarësisë. Bëhet fjalë për Ekerembej Vlorën. Në kujtimet e tij, vërhet jo rrallë qëndrimi lëvdonjës për veten dhe babain e tij, ndërsa tregohet shumë i kursyer për Ismail Kemalin. Është krenaria shqiptare dhe rendja pas lavdisë së personit, gjithmonë ngrejnë krye edhe te njerëzit e ditur. Po çfarë na thotë Ekerembej Vlora për flamurin që u ngrit në Vlorë në 28 nëntor 1912. Alba Soul ka publikuar disa fragmente. Dëgjojeni. Askush në Vlorë nuk ishte flamur në shtëpi. Shtetformuesit ranë në hall dhe vështruan njëri tjetrin të hutuar. Atëherë ngrihet miku im Hydai Efendiu dhe thotë se në dhomën e gjumit të Kerembeut varet në mur një flamur shqiptar, i futur në një kornish të bukur. Edhe pyeti se a mund të merrej paqen aty i Zoti? Ismail Beu i daleje, edhe kështu flamuri që dikur Don Alejandro Kastrioti më kishte dhuruar solemnisht në Paris, shtektoi në konakun fqinj dhe ranë duart e Ismail Beut, i cili ja dorëzoi Murat Bej Toptanit, me porosin të avartë e jashtë, ndërko që vetë qëndron të ndritare. Mira njerë zumblodhe në sheshin para shtëpis dhe në kopësh duke brohoritur, roft, roft. Më vonë, kur në ditët festive të shpalljes pavarësisë si shtet i lirë dhe i pavarur, ngrita flamuri shqiptar në ballin e shtëpisë tonë. Disa kosovarë të mirë më thanë, shumë mirë e bët ju të diturit, që ngritët flamurin e bab kralit, pra të perandorit Franz Josef, se tani nuk ka më se që në bëja serbi poshtë ras malazezi moratha. Kur pyeta se ku e kam parë shqiponjën e zezë, mu përgjigjen krenarisht. Të kushtarët e bab kralit në pazarin e ri. Një javë pas këthimit tim në Vlorë, qova Murat Bej Toptani dhe Hydai Efendiun të Ismail Kemali, duke ju lutur të më këthen të flamurën që i patahuajtur, më premtuan të më këthenin atë me njëherë.
sapo zonja Marigot Posio, një adetare madhe demokrate, ta kishte qepur e qindisur flamurin e ri. E pra, më 28 nëntor, kry objekti ditës flamuri si simboli pavarësis, me atë pakujdesin tipike shqiptare o lindore ishte harruar. Për më tepër shumica nuk e dinte se si ishte ai, kur kush më përpara se kishte parë, ase kishte mbajtur. Me të kthyrë nga kuqi, unë shkova me njëherë në shtëpinë e tim kushëriri, Gjemilit, për takuar kryetarin e qeverisë së përkohshme. Shtëpia kishte tri kate, për mes derës ndërmjet se hyra në katin përdhes, ku ishin shkallët e mëdha. O borri sallat poshte lartë, shkallët ishin mbushur plot me njerëz, e fytyra, sjellje dhe veshje nuk i kisha parë kurrë në Vlorë. Të gjithë bisedonin me zot lartë, dhe kur mërziteshin në një vend, lëviznin lidhshëm dhe pateklip, si kur tishin në shtëpinë e tyre. Në katin e si përmi shte një salon i madhë, i paisur me mobiljet bukura të stilit Biedermeier, dera cilit ishte krejt e hapur. Për parasaj njerëzit ndjeshëshin e shtyëshin për dëgjuar se çfarë thuhej brenda. Unë dalova për disa çaste, për të përshëndetur një mori të njohurish, dhe pastaj hyra në salon. Ismail Beu po rrinte në një divan me i pamjet ligështuar, sa mua më dhims. Kisha 3 vjet pa e parë, dhe tani më duk më i plakur e më i drobitur. A i vuante në këtë mjedis të ri dhe të huaj për të. Për vite me radhë, Ismail Beu kishtion në punë si lartë i administratës turke, edhe vali gjithashtu. Poste këto kur largësia mes të lartit dhe të ultit mbahej vetiu. Kështu, a i kishtë rënë një kaos kontrase shoqërore, të cilit nuk poja gjente dotanën. Unë ju afrova, i puthadorën me nderim edhe ula pran ti. Të pak të ndivanin, njerëzit këmbushnin hapsiren kishin patur mirësin djalinin. A i mbëri pyet jetë zakonshme, si a qoja, ku ishte i matë, a kishte hequr keq në kuq, me këtë mot të keq, e kështu me radhë. Pasta ju në ngrita për tikur, por a i mbajti dhe mpyeti me zotullet. Dua të të bëj një vizit, është edhe të këty si këtu? Unë ju përgjigja se po donë të të vinte të kun, do të vija ta merrja vetë. Jo, më thaj, Gjemili më ka thënë se dera ndërmjet se është ende, unë vi vetë. Si do qoftë, edhe të kun nuk ishte mirë, por fal manisime për protokoll, fal karakterit të paafruar dhe të mbyllur, largësia si do qoftë ruhej. Po përse të shkaktohej kjo rëmuj e kjo gjullurdi në një shtëpi private mund pyes ndokush? Nga koha atërore dhe stërgjyshore, Ismail Beu kishte mësuar se banesa e Sanxhak Beut ishte edhe seli qeveritare, ndaj edhe selam lëku i shtëpive të bejlerve, quhej në shtip zapana. Kështu edhe Ismail Beut nuk i pëlqente të rrinte në bashki, dhe njerëziut që me puna pa pun duhej të takonin kryetarin e shtetit, vinin turma në banesën e tij private. Ditët që pasuan, unë takova zyrtarët e lartë të qeverisë së re, të emëruar më datën 4 dhjetor 1912. Nga i përnderuari kryeministri Ismail Beu edhe nën kryeministri, fort i nderuari Dom Nikol Kaçorri. Antarët e qeverisë së re ishin miqë dhe të njohur të mirë. E më duhej të shtoj se në rrethanat e atëhershme vështirë të bëj ndonjë zgjedhje më e mirë. Gjatë kohës që qëndroja në kuq, isha zgjedhur në munges delegat, e tani u zgjodha senator i Vlorës. Dy nga ministrat ishin miqtë e mi, Mufit Bejli Bohova dhe Abdi Bej Toptani. Gjithsesi, 28 nëntori dhe flamuri kuqezi mbeten të shenjtëruar në historinë tonë kombëtare. Faleminderit. Si t'ju e ndy, Magdi? Marigot. Marigot? Sa herë do të përkujtohet dita e flamurit, do të kujtohet edhe emri yt më i mirë.